falënderimi ta thon Allahut xhelal i cili na ka bërë musliman vëllazër, i cili është nimeti më i madh çka mund Allahu xhelal mi dhon robit vet, i cili nimet nuk ka primeritave tona, po është primeritave të Allahut xhelal, e duhet të falëndërojmë çka na ka bërë dhe thot musliman, pasi që shokët e pejgamberit aleyhissalam kur e kanë pas mas ngushti kanë thonë laula Allahu mahtadeena ولا سنة ولا صلينا اللهم انزل السكينة علينا كور كان كنوكتا كان كنوه بلوفتن اه هندكت اتاش كان كون شعبه كان بادتا بلوفتن اه هندكت اشت مدينة ماهر نجد اذا ناد وقت نيوني في شغل في عمري صلى الله عليه وسلم تلي قباسي من سلمان الفارسي يقاطون في عمري عليه السلام na, kur na vinqin ta grupat moja shumë, e ndreshme një hendek, e mase në rujsh për hendekin, që më kur ta njësë për tërme. Edhe kjo ide, ju ka begenis për Amerit al-Islam, edhe ka njësë me gryat hendekin, i cili hendek sot dhe sot dhe të tashtë me dinën e për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem. Po këto pak, ka këton, edhe ushtuja dhe të ardhë, normal që kanë pas siklet, edhe i kanë drejnë edhe kompë, se në luft këndar që më të Shetani s'ka së tërpun, të ashtin në frikën, e dridhen ka onë. Tërë sa mësë krizë, mëse këtë krizë e i shetani, edhe mëse në i Allah e tjerë forës. Edhe kënojshin, të ishin leule Allahu me hrededa. Sigur mësë t'i shkonë Allah, na nuk ishmi konë të zumë. Dhe me ke uzimi ka orë për janës Allahu dhe gjithar. Edhe uzimin Allahu dhe gjithar jep, kujna donë aj, jo të që donë dikam me uzumë. Se për Amir Islam ka pas shef me uzumë, Mijën e vetë, Ebu Talibin, i cili ka ndihmu shumë, i cili akon kraj i shmajt i ti nga thamë, a me rësh po, që ka Allah i s'ka dash me uzu. Edhe, Allahu du zilani Kur'an ka thamë, inne ke le dhehdi me ahbepte, o lakin Allah i jehdi me jesha. Dhe thët nuk mur është ti me uzu këka, nësa Allahu du zilani nuk e uzan. Dhe për këtë qështë, dhe thët ki uzim, pjena nësa Allahu du zilani, që ka kam bjerë në përzemra tona, do të me falderu se am fizur. Nuk kam për njërë. E ato të shim, sigur mështë i shkonë, Allahi nuk ishmi konë të zumë, vela sumna, vela sallejna. Pas që kishmi mojtë Ramazan, pas që kishmi parë namaz. Se Ramazani, një edhe namazin dy janë për shtyllave kryesore dinit islam. Ha? Edhe ke po të na përshimu, Ramazani t'i hapin shumë, bashkë për rëndësi, e këtën të njërë se sa namazin. Do të ketë mojnë Ramazan, edhe madhe i vogërve, qaj më shka s'ka din heqa për tërë, ja s'ka iman heq. Ama pak iman si t'kerë, do të dhe shetë që iman Ramazan. E basen i namazin maksimalisht i nëjnëm, për isha Allah Zotin dhe i uzon zemën. Edhe masen i bashkë i doa të shenë, Allahume enzit i sekinet e alejna. O Zot, zbrit në bineve qëtsije, që më koni qenë që për më mujten me punu. E atë hende këndezër e kanë dryje, Histori Islamë që ishtojnë për 7 ditë. Kjo zim, i cilë ashtë në përzemrat tona, edhe akon në përzemrat e sahabëve, dhe të në falderu Allahu dhe gjithar. E për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, shok të vetë, e familjen e vete, ato mata ofën me të vetë, shpesh herë i shilojke, me shka, mi pas frikë Allah. Edhe nëse e shohëpi dhe të të pikshilave për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, dhe të të cëtësin në ditën e gjumo, dhe të të në gjumo, të një dhe të të hytë bërë, ju ka preferu shokve dhe vetë që mi pas frikë Zotin. E shka dhe të të frikë e Zotin, apo aji të akvalëki, frikë e Zotin, apo të akvalëki është mesteje edhe ndalesave të Zotin në vënuhe një murë, në vënuhe një perde. Me vënu një hendek, me vënu një zavran. E qaj i cidi mënohë dhe të mes ndalesave të Zotit, edhe vetë vetës vetën mënuhë një ndales, apo një penges, apo një zavran, apo një mur, që kja dhe të qaj i devoqmi, apo që kja është qaj takvalloja, qaj shka në takvall. E tregohet një historinë islamës e për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, për e ka njësën muadhi dhe në gjeve për me shkuhe Një men e ka urnue me tre sene. I ka thonë, ja muarit,
اتق الله حيث ما كنت. ومعاد كيف رجع الله المفروض دوش تيش سمونا بان مدينة وده في مدينة مش هو نيمان نيمان اتيب قادو نوز مزاتية چيش دو مزاتية ده با كيش كويدس چه مي پاس فريق الله تكو دوشش كا فراتا سوية ده تد عشت رغوة كريسورة دينة اسلام كل قوار جبريل عليه السلام الذي يقول في النبي صلى الله عليه وسلم باغوين يا كفارشتو تري بيتي بيتي باش كانش اسلامي بيتي ادوت كانش ايماني الا بيتي تري كانش باميرسيا ها كان باميرسيا اي كان في النبي صلى الله عليه وسلم باميرسي اش مي با عبادت الله جل سيكور سي اتبا فنسى نقولش بابا الله دي سيارة باقية ها؟ اگه با مشکل هم دانی کانسلی دانی سب یان کامیرا تا دیدنم شکا اینجا زود. پس هم دانی اوبیکت یان کامیرا. اگر نیرو دوتا کوتی هم دان کانسلاریا بیشیش نه سیم دروه. اما تام پس هست. اشش یان تیم جزو ولی یان تبرانی. ای کامیرا شکام نیاز. نسا کامیرا تسلیت کام نوه. الله بود جلال. اتیان شوم ما پرفسیونال ما تمیرا دنبال بولگابیم. از دی هر دستونی منتون سونی درس سونی رگولام سیان دور نکوینا میدیگ و ترسیدت قطعم الله بزنن پرتو لا یعصون الله ما امرهم و افعلون ما امرون اتونو کی بان جنا الله اده اکرین چدا اولیگی به ترسیدت الله بزنن اکا ورنو ترسیدت کامیرا دو تشکرون نسجین سجین کمیان لیتر ارم الله یعنی سرگردان قاطع بهش کنم رو بگم اش بیام یا اش کوچ بان یا اش کوچ اما میبوم میل اومش دریت گاش کنه یا دریت چیست دو تا یان رجیستریم پونت دونا تا چیلا رجیستریم ایش کان چافیر نه اول میگه الله اینا رو پیت نه نو کابل داشت میپرمی آنی بسیار دریت است که اگر رجیستریم میل آتش کنم باین گابی میهش اون دالیم پرفارمانی است الله اون دیگر کابل داشت یه نو کیان دونا آ E po kush po kinë që e po kësë fedak për tijë, po du unë e më kësë fedak. Okej. E tëtë Allah të gjithë në Kur'an, e njëllë me nakhtim ala afuahihim, vë të këllimuna e i dihim vë ergjullohum, mi më kërën mu i eksibur. Së tëtë, na këllam jam shenë atin me kojat, e kam me fërë durët edhe kam e tinëve se shka kam punë. Tropionë kam e fërë. E masënena, Vet vetja kam e vetë, pse po dëshponi kundra neve, kam me thonë, edhe dhe kanë Allahu ledi jetë një kukulle shëj, në ashti një lejë me forë Allahu në gjithër, i cili gjitho seni tjetë të gojë, për me dëshponë ditë e kurdonin për paramahmisë Allahu në gjithër. E për Ameri, i këshillojke që më konë dëvatë shënë, që me pasën në thotë në dalesë harome, ku do që të shkojnë, ase ku do që të shkojnë, në thotë tjenë në nëmbiqyre në Allahu të ati në e Këna e nga njerë, zëmë me zëtë, emri në kina insan, e insan dhe me thonë që e shka arronë shumë. E po, unë e falë aja cijet, vendë se mi falën 4 e 4 të heqë, ta është ta falën dhe 5, nëse nësa pa. Po e hamle është ka ato shka falën për ma shka të nejmë gëllate, të dojë subhanë Allah, e ma se një mërveshje i dalashitë. Se një menë e dalashitët ma shpesh, ama ma shumë menë dhe dalashitët ka dojë. Për ata s'fyrë ka thamë për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, Një njeri ulltar është një shejtan. Dy njerëz ulltar janë dy shejtana. Tre njerëz ulltar, ej, që të janë ulltar të ma. Dhe thëtë pinë tre e përbjet, njës gjemati. E, dora e Zotit është me gjemati. E isha Allah Allah, në cilat, këtë gjemati të kherit, nuk e u kërë për isha Allah, e shtonë Allah me dhe jetë bereqet. E, me amirë isha Allah, a e shtemë, kërë njësi dhe të të madhen, nuk e la vetë, dhe të takon edhe ki njoni pi qëllët që e Ameri sallallahu aleyhi ve sellem i cilë dhe të takon i heshëm edhe ka dit me full mirë se da vetë me bërë dhe shme pas pagojnë e amëll dhe shme pas shprejhet e mira edhe më spuhon me qafën e shkurë dhe i thënë kala këta minë herën dhe të të mirë minë darë dhe të da i njëmë apo siklit edhe ki e bu Musa el Eshari shka akon shok dhe të mëne Madhe, i cili dhe të takon gjallirik, dojnë që asë një zetë hemene si ka mush për djetëve, mi qumë diplomata. Ku mi qumë një jemen, kërme shku mi u kanëzue, dinë në Allahu këtë gjelë.
إلى هون كل دوتي تيش كيفريق الله عبد الجلال تسا الله تشاء بول مجلس ناشا الله عبد الجلال نايلا نيرزي على قابوية خد قابوية نكون يرش كانوا قابوية إلى هون وأتبت السيئة الحسنة تمهوها وتماش ده نقابيم إبون نقابيم ترابنا من شيء إبون نقابيم ما ساتي نقابيم بان نتمير Pse me bonit mirë, se që atë mirën të sinën dhe të ti e banë, e fshinë atë gabinë. Se me islam qysh ashtë, kër e banit mirë, shkruhur mas pofke dhe se vopë. Dhe njerë shkruhur njëzë se vopë, dhe njerë 30, dhe njerë 100, dhe njerë 700, e do punë janë në pak u firë. Allah du gjithër, që përbjarë. Ndërsa kër e banë një gjuna, një e ke banë, një të regjistruar. I shtaj, a janë barabar, lajt me një, ose 20 me nja, ose 100 me nja, ose 700 me nja, ose pak ufi me nja, nuk janë. Ashtu që për e batin i të mirë, e shim që atë keqë që shka i kimo, po plus edhe je në plus, dhe thotë se nuk të kanë haqitën, krej dhe thotë je fitimtar. Për këtë qështë e të, se si dhe pineve dhe thotë, kur e bat dhe thotë një punë të keqë, a si cilë e di se shka është e mirë dhe shka është e keqë. Pse se Allahin e kalonë, kanalin në përzemrat tona. Ha? Në përzemrat tona, se cili, dhe thot, e di se shka është të keqe. Kuta banit të keqe, mas asaj dhe ta banit mirë, për shka për mi fshi, që ato të këshia dhe thot shka i ka bon. Edhe kjo dhe thot, nuk ka veç me la. Vada e bona një sen, e sta për la. Jo, e sta për la. E sta për la po, po edhe me bona një të mirë, që me animu që atina të keqes. Për këtë asyje dhe të gjithmonë, kër na bojna një të mirë, aja është një sadakat. E sadakat dhe njëherë janë me pare, dhe njëherë janë me latë, dhe njëherë janë vesh për busqesh. Ha? Për këtë që është tje ka thonë për nga mirë, sallallahu aleyhi ve sellem, e të besu mu ala vajhi e khike sadakat. Vesh për busqesh të i vlamit tali muslimat, është sadakat. Për ta prish për një qere qere, më të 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 më Po ma sa njëna ma sadakaj e shka vjen, selamu aleykum, se ka thonë për amirë, selam nuk kaj, ma abet para se me donë selam. E selamu mi, sa i kaj dhe të selamu. Ti shka e këte, i thua aleykum selam i kinë dhejt. Po nëse i thua selamu aleykum wa rahmetullah, 20 selamu. Se ishtu edhe një la. Po nëse i thua selamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatu, 30 selamu. Po ma sa njëna qka, do thot, Mi janë ndihmu me dhe një sen. Dhe thot jem një shka. E sadakatu të të fiu nga dhe burram. Ka thonë për Amir sallallahu alaihi wasallam, sadakaja e hesht hidhrimin e Zotit, e zbut hidhrimin e Zotit. E ambëlson hidhrimin e Zotit. Dhe thot Zotit ke i hidhushu me ti, për një vepër kje që shka ti e bane. E këndonve sadaka, Allah e zbutat hidhrimin nga i tiri. Për shka? Sadakajs. Për këtë qështën e kam su për Amir sallallahu alaihi wasallam edhe ka thonën që Allahin është ndihmën e një robit i cilën e ndihmën e babit vetë. E ti dhe thotë përdojnë me ndihmu një babit ta, dhije që Allahi është të ndihmu tije edhe dush me ditë një sen që ti Allahi që ne ka përcen, se Allahi është ma bujari, ma fisniki, ma dorvansi. E nëse ti dikujna jep, njëshka ta di se Allahu dhe gjithre ta kompenzon Po me pas një jetin për Allah, jo me pas një jetin për njerëzit. Njëherë tha natën, u falki Hasan el Basria. Hasan el Basria, u lezër, është generata e dytë. Ma shumë të amirës e vëllohu alai islam. Njësa të tojnë generata e tretë. Po nuk kamë nësi e dyta e treta, pra të asyjë se generata e parë, e dyta e treta, jenë njerëzit matë mirë, si për fashën e tokës, edhe ato janë dhe thëtë a jërneki johë. Se që është do të më kondi muslimat. E ta kishin po falet në gjami ati, edhe ta kur po falet, i ka ndrit duhet e po thot, o zërë bre, nuk po dimën e ty qysh me të falenderu, që sa ma shumë po në pojat, ti qash ma shumë po mikve. Ha? Kush? Hasan el Basria. Dhe thot një njërë, shka dënjoja njërë. Njoni, shka kemë gjami ati, e niti Hasan el Basria. Që po thot, o zëtë me sa ma shumë shka po jatë, i qatë shumë ma shumë po mi këtën, ha me sili ako kam përmenon, që përmetilon zotin.
يعني ايش ذكي بيا شي اصلا البصريه بوم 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 كل اللي طالعوا الباتوس كل عم باتوس ها بس عم بقول تشوف بس البصريه ايش كنت اشبيا كلش كنت اشبيا هو اصلا بس عم كمور تشوف هاي والله خبسه وخاطيني ديتو فاصه تام جامين باصه ساتي اذا تاونا تنقوا تيش خبطون تيش انجري دور تيش وزن برونه سما شون بشابويا تيشاش ما شون بوميكتان لون يعني سامرون edhe smukthin hiq. Tha, ka një dalin mes me edhe te. Hajro, dhe shka në dalin? Ha? Ti tha, i paske dhonë për më të shtu. E ati shtonë zërët e edhe nuk ti shtonë apo nga ti. Une si këmë dhonë për më shtu. I këmë dhonë për zërët. E zërët e di për në rrës. A kemi qërë? Dhe të gjdo puna është me një jetin, të cilin në thotë na e kena na përzemë atëtonë. Edhe atë punën e mirë këtë a bajsh, me pas një jetë në qka, për zëtë dhe bona një gabin më. Ti a ishka më falë, për hafër që sajtë mirë dhe qka unë e përbaj. Dhe thëtë, atë mirë një me bojë, ma zë gandë, dhe me kinë qepë e bajnë një mirë, po jo me pishmandë, për shka si e të lipë më të falën, se në të tua. E kur të a bajsh atë mirë me pishmandë, lusë më Allahum në gjithat që me të pranë. Ama kur të a bajsh atë mirë, Ma zgandët, ha, që unë e bonë e barova, a pranot, a rëpranot, ati zotë jeti. Edhe këshilën e fundit që ka, ja ka thonë dhe të ti sahabës të marë, ka thonë, vë khali kin nase, bil khullu kil hasen. Me njerëzit silën, me njësjer jetë mirë. Në pas, që shme thonë, hi ajo puna jote, e fjale jote, e vepra jote. Me pas një ahlak mirë, me pas, njësjer jetë mirë, me pas. Për shka o vezëm, për atë rësye se sejnë një shka mas shumë, ti pas ka me peshu ditën kur dalën për para mandis, Allah më gjithër, ko ka sjedhja jo, me njerëzë që shina sjedhë. E ki pa të shemë të e kemë në papuqin e barë, edhe dele banë bidis rrugës, dhe një problem, shka thuj njerëzit, nuk qojnë ty, kapuqin të asharë, dhe që si vi ka marrë, me vi kapuqin të gjithë, ta? Dhe që nuk i vi ka marrë, bebi, i shalve që e kam du në krejt. Pse? Se njerëzit bojnë gjabim me kejt, ama kërë e në një shenë, i ki ka të zumë dikëna që une të pëshkume, këmë vizitu i shpinë e zërët. E përta, e këmë borë një pishma dhe. E unë i këmë lëmë atë djetën teme, që ta i këmë fillu e një djetëre. E një unë ta i këshin pas nervozu për shok, edhe kërë e nervozu e shka borë e hegi kam poqin. Pa kështë tajnë, unë i kam poqin. Dhe me kështë tajnë a barama, e gojta. E ashtu që dhe tëtë dhëtë me pasë parasysh këtë punë nga këta. Me rujtë atë petkin e barë të si në tëtë e këna mënuen në kryje me një moral të mirë, me një ahlak të mirë, si qaj morali qaj ahlakin ka me peshu e shumë ditën këdarin për para madinës Allah Bëgjela. Unë e kam një gjemati atje, isha Allah Bëgjela e shëran, dhe shta shumit që ju e një një bajram e ka, e një pelivana ka. Në atë vaktin e me, i patishkës. Shkova një ditë në Kërqovë. Kur shkova në Kërqovë a gjë, i ka i tjerë, të adi, unë i thashe jam pishkum për të gjë. A mëse njerë e tha një bajram, po për thash, gjemathibin e kam thash të unë e farë. E, tha, ke marrë me mu, ka me thadon një drejtë. Po hajrë ullo, pëse një drejtë, tha, për hatër bajram. Pëse thash e bajram, një shfarë për në ka mua, tha, kësirë tha të kazi. Aj bajram e akon për iman. E njerë ta uzumë ka me një kusherinin tem. Ta kur uzumë nga atë kusherinin tem, ta e qinti në shpim. Ha? Ka i forti, ka ptat në shpina këtër. E ko ka të radit për një voni kër ta qetë në shpim dikav, ma se një milon hygjim ka publika dhe me kërë merë në këtë bërlok, se kësë sa për serë këtër. A ma thaj se bani që është. Ta e qinti në shpim, edhe ma se një rëzoj ta, së kur bebe, kada kada ta, që më stam raj. E këta kushema, e ban qaj që ka ka zemër të mirë, ama qaj që ka nuk i ka zemër të mirë, e gjurë në bërlok ati. Ashtu që edhe për i vanë kur daqë, e vëtër, halki të ashofri në marifetin e në sjemi. E mos formi do thëtë kush kush në gjami, ha? E mos me pas këta ahlak të mirë dhe ke sjemi të mirë, na do thëtë ditë në gjumon, kur dalë mi për gjami, do të bubo për i shanë. Për shka se e në bëm djerë, kush kërë ati Pse mi mdove kundra për mikri, ose, po, se si dhe unë kërë për në vetë edhe, unë dhe të me dalë.
خلال كذا وسه برشلونه انشاو بكوشكوي 2 مليون 3 مليون نيات زاكتا سه تيلي افضل منو بكشيرا اولا من ريت حسابين ريت الا بس نو ميرن باش مجو بشكا ما زيمرا كوبتوهم يعني مسي بس سه الله عز وجل يقام ليرا تنيرز تمير مرسي كبرتي اما كركو تشي يوتا خمينسا يا كركو تشي لويدا تيرا سبيشال بون بريشان publika njëna me qëtërën, ato dhe duke me intervenu edhe policia dhe sem, pëse se sjeli nuk kanë të mirë. Ashtu që ke sjeli të bukur të mirë, të cilën të të kemi, e kemi pi dini të Allahu dhe gjitha, pi fjallëve të Allahu dhe pi fjallëve të Ameri sallallahu aleyhi sallam, edhe na dhe të duke me mënu që ke sjeli me aparcjerën laznive, kushive, tjerve, që dikujna në mirë lakmi qena muslima. E nisa e përdu me khatru e masa e përdu me alohë një fjallë e vlahë tonë më labet të pëshitë. Qëmë një herë, në qabë, ishmi musafirë të drejtorit dy haremeve. Apo për rahmet, isha Allah në gjelele ka më nësib gjenetit. Edhe aj, si hoqëllohë, nga përdu qëku një grupë të doj mama, Maqedonisë, do të Kosovës, do Shqipënisë, një grupë bebi e madhe, e aji drejtori kishte qef, ato imamat e qabës, me në zatet neve, me në adonë kalëm i këshirë. E njën i pjatinve imamave, që ta në burga është isha Allah Zotë i rëmë për bugit, në murë edhe në qëjt e veni ku thirët e zonin qabë. Dhe të të ashtë një ven, e kini po të të kapë me drejtore, a i pjati dhe të të thirin e zonin. Për na si studenta kishme qef me hi ati ama, së më nëshme hi se ati së të shbëna. Ajna tha kësire, tha kejt a kini shpia, restorana kini pomë, dhe tha pëdum ju quet e veni për e thina e zani. E neve la mon qef isho, henëm ati ta e kancelari ati. Kur henëm ati, ajdini tha ju shqiptar që ishin i bo muslimar, na i rëdhëm kratë. E aje dit ki atë historinë i shqiptarëve ma mirë se na, që i na shqiptar. Ta kur ka orë shteti Osmanlijit e jo, e ka bon fetë venin, e ka qliru, masën e ta ka pru tha familje prej brendësijës shtetit islam. Ka shku ka mërë do pin Konja, do pin Adana, do pin Kudikunit, burat mirë, i ka pru e të na. Edhe na masën t'i patën burat e mirë, e kena pranu islam. E mërësht, nuk kena bon na musliman, dekim u bon musliman ose t'vrojt. Ose, si më zbonë për musliman që ka shkële posë për rezin, ose si më zbonë që muslimanën të amartë tukën, ja? Po duke i po, shëmëlltyrat e atinëve burave të një shkërka prunë, për e në brendësijës, shtetit Osman në dva, në i në bonë musliman. Kjo është njësër, e dhe të se historija përsëritët, njësër, si kur musliman të Gjermanijës, sot që përmonë musliman. E musliman të Danimarkës që përmonë musliman. E musliman të Norvegijës që përmonë musliman. E të Francës që përmonë musliman. Atja ka shkundan i kush me shpatë, me mërë shpatë, në dekë përmonë musliman, si si mësë bërës, të vrasë. Ja, qish përmonë ato musliman? Duke i pa shëngullëtyrat e vlaznive tonë të cilët janë atje. Ha? Diku shkatë dhe një punë me dhe një kanë, edhe aja vesë jimin qenë. A, që piko ka e musliman. Diku që furë dhe një lakë, e da një shkenc të arë muslimat të dhe, e ke po qëta ma, të na është ma, që ishme ma të, së mundët, mundët, që e dhe dhe, kërë e dhe dhe dhe, a Allah, për mona muslimat. Për ata së fjë dhe dhe, ata të cilët vërëvën me thonë që neve torqit në kanë bëmë me zorë muslimat, kja rrejnë. E vetëm. Po cila është e vërteta? E vërteta është duke e pona ahlakin e tinde. Po që ta është ka bëtot për në mirë, sallallahu alaihi wasallam, sahabës vetë, mundohë musirë me njerëzit me ahlak mirë. Ha? Dhe të duke po në ahlakin e tyre e kena pranu këtë din të madhë njësoj super Evropa sot që janë duke pranu e dhe tëtë islam. Edhe falë Allahut, dhullë gjelër, pisa abo Maqedonia me shku në Evropa pa viza, kena dole, kena vizitu plët venet Evropës, me Zvicër, me Gjermanije, me France, me Norvegije, me Suedije, me Finlande, që të venet ku janë laznit tonë atje të pënu, nëse cëllën gjami i shka hi, pa u konë da nja, pivena liga atje, shka i ka pranu, një stjoni qare nuk ashtë. Edhe kur ti kam qef me vetë, shkobon se vetë, ti shkobonet, se cilin kam e matadzu da një musliman, shka i ka pa, që aja konë se vetë,
بالميقاتو بلي بلي مي هال بلغي ني بل شيكا بلمو اسلام من بات شو ديت كريت فاش كوشو بوم سبب شتي مو بوم مسلمان هيه هبوم فا سبب دي دروغيلاش ماي ماضي ما هوس ماي دروغيلاش مارو خام في ماروكس تا نوك كو ديت تا الله هشكا نوكي بيان بوليسيا تشفيا هبتا edhe drogaci, edhe vjetës, edhe rrenës, edhe krejta. Ama që e muslimane, tha, seher qka ka përcekin për dhe dhe nësë stejtme, tha se minim të tesë na, ma me kemi gjisht ti në gjëhenem. E përta, një herë, kur tha, një dit. A shpëse me kim thot mu në gjëhenem? Mu asë njerë së vinë policia dhe shpija. Kërkan me rej nuk e rej, kërkan me vetë se vetë. Drog nuk përdori, unë e pas ka me shku në gjenet, ki ko që aktimi ti mali pas ka me shku në gjenet. Edhe gjitha ta një ligër është ka folë për islam. Ja nisa me ledzu, kërë e ledzova, për një me pesho që unë e pas ka me shku në gjenet, e haj pas ka me shku në gjenet. Ja e mora dhe një qëtë në ligër, ja nisa me ledzu, edhe pash që në gjenet shkon qaj shka e një kryusit. Ha? Jo qaj shka më bërë mirë. E shka nuk vedhe, shka nuk e reja, shka sidhët mirë. Do ketë janë sidhët mirë, ama kryu si nuk e një, s'ka gjenet. A unë e tha nuk e një, shka ta kryu si në temë. Edhe, deshti Zoti i zripi një rahmet të bona musliman. Kërë bona musliman, tha, tu ka përci, ti në gjenet. I ta shpet për këtë, unë e në gjenet i shkoba. Ama ti, pale, me që të vej pra shka i kje, a më ndonë Zotit. A më këtër, se pa u pas rukë ti, s'ka gjenet për ti. Qërë dhe thot një njëri keq, ka mesjelit këqia, ama për të të bindje, që Zotin ashtë një, ha, ki ka i bitë që Allah ja falë. Ama një njëri mirë, shka nuk ka bindje që ka Zot, edhe që atina duke për ju për ullë, sa dushti për nga e pratë mire nëse nuk i ke njoftë kri ushën ta. Allah e ka doshtë ki bëllit që me amu shmenën, që me po që gjenet nuk i e ka njoftë Zotin. Ashtu që, kur një musliman e fol një fjallë, me cilën fjallë, ja mu shmenë një kula që ej, dushmira, vetit mas që dushme njoftë kryusin, edhe majki e që pokon, ka hajtë për tina. E mos folmi për një musliman, i cili ka shenë mëllë të mirë, ka punë të mirë, ka sjellët e mira, ha? Pa e hiqë pa folë, diku shkurt ashe, banë se me për më bo musliman. Njëherë pa ta shku në Norvegji, E përdojnë bëgja, përshë që na? Po, tha kejnë ashtë Norvegjerë dhe në bo musliman. Po, ku që në bo sebe për në bo musliman? Po, dhe tha, në bo sebe një familje e të togës. Ty që në bo sebe, a i kërë akon i vëgurej Norvegjezi, akon me këtë qiparë në shkollë bashkë. Po, shkollë për në shkollë bashkë, kërë po vinë për shkollës, në në vetë derën e kam qirë, me qërës. Baba vetë kërë kërë heqë, a i si gjunati për para derës. Të prit të nësat vjerë e nana vetë, për një qitë dhe me ima e nëmë. A kjo, nana e këtina zonësit qitarë, kur peshe ata, të të shkotë të vjerë e të përë. Dërëgjesi le t'hinë të natër e sa mos t'i vjerë e nana vetë. Se që na, me ne, në ftofta. E tha, kur henke të shpia jonë, a në si shmi i lakë shpin të esha të senë të ke, e heke të esha të atina, e me shke të esha të mija, e di, të e sa mos vjerë. Ma zë kur vjerë, ta shke kjo të shpjave. Non stop qështu, e këto. E tha e sosëm atë shkollën e fillore, edhe qëta e përshkojnë atë shkollë të mesme, qëta janë drejt pak më të mëjë. Ama kur përshkojnë atë të shkollë, e babojnë më tha më lakë i pare. Më në matë pare, dhe isha edhe për mërë për ta, a i tha s'kishtë, se si lakë i babojnë të pare, heqë. E ma se në fakultet, a i shkoj qëtër fakultet, për në qëtër fakultet, ama kish mi Muhammed. Kër e sosë e ta fakultetit, kër një ditë, të dera, ding, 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 kër da, aje, Norvegjës, o, hajde bërëm. I thëtë, o, ti, thëtë, unë e këmarë të ti, ama, dishka, mrejnë në zemër, kam përdu me të kalëzëm. Ha, kalëzëm, ta unë e përdu më mosë ju. A që i besë ju, ti, s'punë shë më mosë jina, se unë jam shqiptarë, ti e Norvegjës. E përta, po, le e mi shqiptarë e Norvegjësit, nuk e kam të puna shqiptarë e Norvegjësit. Po, përdu më mo, me sjellit e juja, me fejn e juj, ha? Qëta e në vëgjitë, ki e shef, e shef. Qëta e në Evropë, atër është probleme, dikuna mi thonë, hajde banë musliman.
Se mini ata gjesin një nalëpnik të që e ki teroristi, apëta një boni ketë mësliman. Ta shqere, që e shëta që topet, me rinjëzoj, kur ti lezësh, nëse je me që do mendime, hajde, mëse ne na bojnë apet mape. Tha, i mu rinjëzoj për të një atrem një kurar, hajnë ollo, tha, që ashtu keq, shka shkru në që atit, tha, unë që ashtu pëdu mu. Hajde për hajde. Ta shqere, ama nuk duhe stimin, du me dit ketë, ato te ju, shka në gjamija. E pruna në gjamija, ta shka adetin, edhe sot, tha, ashtë muslimoni ma i mirë. Ama shka ko një sen, kërë ka pranu dhe thot islamin, që ta ima ajo Norvegjes ka shka e ka ngruje, s'pi të gënisët më të avijat i këtina, se s'ka më disko, s'ka raki, s'ka ki pëdër me mora vdes, po po një pasht. Edhe normal që sot bërë nësidë njën me tjetër në ndajten. Kërë ndajten, ajo me atë Norvegjeskën, 3,000. Edhe shka me bohajta ta marrë një muslimon. E merë një marakonkë, pitonat. Pa kërë e merë këtë marakonkë, në beterë se ajo Norvegjeskë. I thot e, më të këmë marrë ti për musliman, se për që shtu të ajo këmë pasat, shkina në temë në këta. E ma se një ki bonë se verë, ajo marakonkë ka më bonë muslimonit ta marrë, që shdo. Se shumë që ka tona përshkojnë atje, ti po atë shkijet, atë bonë shkije. E me të, isha Allah Zoti i drejtore dhe i runë, e ma se një ki shka, akon shka a bonë musliman, a bonë se verë, këtë musliman të në tonë me drejtue me bonë ta marrë musliman. Kur shkoha të shpia tina, kur isha, do fëmi të barë, do të zi. Tha shka është kështo, po tha këto i kam me atë Norveqeskën, a këto i kam me këtë marakonkën a këta. E tash, që për me morë vesh, se sa ka hi imani të zemë ati. Tha o gjëve dhe të përdu me dve të shka, ha? Tha kur për janë të shpja hinë, tha unë i pojë ushe me Allah. A ma li gje e fta që i përshku fëpite mi edhe të shpja ta. E tha kur shkona gjendën se a jep dhe njerë mishtivi, tha. Që shpja mo? Kjerë sa darbi, a bo musliman, për veti mos peko gojle, që taj peko gojle për e vladin e vetë, nëse shkon të shpia e shkinës, edhe hanë atje me shderja dhe njësen shka ndalume, që shpia bo këtë punë? Ha? Se ka ledzu haditin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ka shkue me nipin e vetë, Betul Mal. A e fminë si fminë e pëtën, kur ka hinë atje ka morë një hurme, hurme halal ashtë në homë. Ama pejgamberi dhe familja tina nuk kanë hangër për pasunijës sadakajës. E ka shtinje Imam Haseni një hurë me ngojë dhe pejgamberi a.s. ja ka shtin gjishtin. Pra, ja ka nxerën për gojë që mështë haje qka malë sadakajë. Se pejgamberi në pojë malë sadakajë. Sen qka është halal? E kishtë dhej, kura i halalin së për adem ngojë. Po une, qka të bëjë që me arnojë harame për gojës? Edhe me ka pa tekst. Se, ku me gjithë këtë fetfa të? Na për libra se kanë shkrujtë, se të janë fetfa të reja. Dhe cilat dhe thëtë dohët, hoxha me i studiu, edhe me jodhon dhe thëtë fetfa, që atëve shka e kanë babën e nonë në krishtet, qështë do të më sjevë me ta? Shka do të me folë? Shka do të me hamë? Shka nuk do të me hamë? Qështë do të më falë? Kur do të me nejtë? Kus do të me nejtë? Janë sejnë e gjama. A na si kina këto probleme, da për familje tonë. Që se je musliman, ha halal pi halal, e do të shumë me falëndru Allahum dhe gjithë që në ka lindë në një ambjent musliman. Që ka sot këna orë në veç më knatë që mi parë, këto fëtira që jo që këna me mësu da një sen tre, se që të shka i folë e ingonin gjami ditë për ditë. Po, sot është bereqeti i gjelantit, që ka shifëm të fëtira, e Allahum je bereqet në këtë mezlis e isha Allahum dhe gjithë i rumë. Për këtë qështë jo vezën, ajo këshila kryesore, apo mesajin kryesore, kësa e nga të qka është, e pas frika Allah, ku do që shkujna, a jena vetë, a jena me njerëzi, edhe dyta, jena njerëz, bojna gabime, kur bojna gabime, me bojnë një punë të mirë, edhe treta, kur shqipë me njerëzi, me mujtë me lonë një laftë mirë, mos jetë mirë, se shkurta kjo dë njohë, ha? Pari nesër për neve që do shkajna, a jena ke gjalla sena, po insha Allah shkujna, me vepra të mira, me amel të mirë, inshallah Allahin e bandasik me ndru jetë me fjallën La ilaha illa Allah se qaj cili ndru jetë me këtë fjallë për fundimin e kanë gjennet inshallah Allahin e bandë pre gjennet libe e kullu kulli hada wa sattu Allahi li valekum wa akhiru da wana wa alhamdulillahi rabbi l'alimin Zotë ishë përbet unë e kam punën që ishë patë dhe vetë nësi kom